Dhe un kam i pyetje për zotin Galet. Çfarë kupton për ju ky koncept? Pse zgjodhët pikërisht të ishit pjesë? Pourquoi vous avez choisi d'être pièce d'être Alors, bonjour. Bonjour. Mirëdita. Faleminderit për ftesën. Déjà, vous savez, la création de musique contemporaine est de nos jours extrêmement importante parce qu'il faut laisser la place aux compositeurs vivants. C'est très important. Et c'est une démarche personnelle puisque je suis le spécialiste mondial d'un des grands compositeurs français qui s'appelle André Jolivet. Par André Jolivet, je suis vetëm thotë që kam integralin e tij në botë për muzikën kontemporane e kam për zemër. Je suis le seul pianiste au monde à avoir enregistré l'intégrale de toute la musique pour piano. Et j'attache beaucoup d'importance dans ma carrière à laisser la place aux compositeurs pour justement et bien créer des pièces musicales. En l'occurrence, la concertologie sera une création mondiale puisque c'est la première fois qu'on donne ce concerto en Albanie et dans le monde. Nu jo vetëm në Shqipëri, por është premiera botërore, jo vetëm këtu, por edhe në botë. Pra këto gjëra ngelen. Alors c'est un événement très important. Jashtëmasë i vështirë, très excité. Shumë të eksituar. Mirë, megjithatë ju përmendët veprat shumë të rëndësishme, por nga ana tjetër çfarë bën veçantë Aleksandër Peçin në gjitha këto vepra që ju rëndë? Vous avez parlé des œuvres si importantes, mais Aleksandër Peçi, qu'est-ce que ça fait de particulier dans votre... Je vais vous dire, j'ai joué pratiquement tout le répertoire de musique contemporaine. Kam luajtur një pjesë shumë të madhe të repertorit muzikës kontemporane sot. La musique de Peçi, muzika e Aleksandër Peçit, est futuriste. Është drejt ardhmes, shumë drejt ardhmes. Elle est ancrée dans une réalité. Po është është e futur, është gjetur në një realitet, thotë. Où dans cette musique, ku në këtë muzikë, qu'on appelle ka ajo që duhet ka një dimension spirituel et mystique, ka një dimension shumë shpirtëror dhe shumë mystik, et qui traduit une force dans la création de musique contemporaine en Albanie, qui përkthen forcën e krijimit të muzikës kontemporane në Shqipëri në një mënyrë shumë të rëndësishme. Voilà ce que je fais. C'est pas parce qu'on te l'amène ici. Me gjitha, nëse do të ishim një paralele mes kompozitorëve sigurisht klasike dhe mes zotit Peçi, ka një, në fakt dhe ju jeni shprehur, është një dimension intensiv krijues që përjetoni gjatë realizimit të këtij koncerti. Si më një paralele entre le compositeur classique et Peçi, est-ce qu'il y a une dimension dans la création qui fait lui de lui quelque chose de particulier? Oui, il crée un langage. Je dirais, chaque pays, par exemple, la France a Messiaen, Jolivet, Debussy ou Ravel. France a Messiaen, Jolivet, Debussy ou Ravel. Bon, l'Albanie, Chypria. Peçi a vraiment créé un langage musical. Dhe Peçi në Shqipëri ka vërtet krijuar një gjuhë të re muzikore, thotë, të shkruajtur të shekullit tonë. C'est un grand compositeur. Në gjuhën time është një kompozitor shumë i madh vërtet, e them. E them me plot gojë. Vous avez un grand compositeur. Je ju keni këtu një kompozitor të madh që duhet ta dini, thotë. Vraiment. Dhe thënë nga ju sigurisht që merr një tjetër vlerë. Faleminderit shumë.